Mirë, rikthehemi në klubin e mëngjesit. Mirëmëngjes që të gjithëve miq, jemi në pjesën e tretë të programit. Ju e dini, nga ora 9 deri në orën 10 do të jemi përsëri bashkë. Vazhdon programacioni i Radios Kombëtare Klab FM, vazhdon edhe programi jon. Faleminderit të gjithë dëgjuesve që vazhdojnë ende të jenë me ne, jo vetëm nëpërmjet frekuencës 100.4, por edhe online në klabfm.al. Mirëmëngjes që të gjithëve nga unë Flori. Edhe mirëmëngjes nga Rudi. Mirëmëngjes nga Altini. Dhe mirëmëngjes edhe nga Jona, që është ndërkohë në regji. Miq, jemi edhe live në rrjetet tona sociale, në faqen Klubi Mëngjesit, faqen tonë zyrtare në Facebook. Jemi gjithashtu edhe në Instagram te Club FM Radio, por ne nuk jemi vetëm. Ju tham që në pjesën e tretë do të kemi edhe të ftuar. Dhe do doja që t'i thoni mirëmëngjes dhe zotit Mario Mariani. So let's say good morning to Mr. Mario Mariani. Good morning. Good morning. Good morning. Welcome. Të bëj një prezantim. Ne sot donim që të preknim pak fushatën Evropa është këtu. So we want to talk a little about the Europe is Here campaign. Edhe në fakt ishim shumë të interesuar për të kuptuar nga humor gjithë frymëzimi ku konsiston kjo fushat konkretisht, edhe jo vetëm, por edhe të kishim një bashkëbisedim interesant pak. Donim pak Evropë So we're very much gjithmonë. interested in finding out what this campaign Europe is Here is about, where the inspiration came from. So tell us a bit more what it is all about, what we can learn about this campaign. So tell us very briefly. It's not the first question. The first one is, how does your day start? Usually. Yeah. Zoti Mario Mariani është shefi Bashkëpunimit të Delegacionit Evropian në Shqipëri. Dhe në fakt ne gjithmonë e bëjmë këtë pyetje sa herë që fillojmë intervistën. We always ask this question actually whenever we have an invitee here. Well, I wasn't told, I wasn't prepared, but still I'll improvise. Më tha përpara se të vija, kështu që do më duhet që të improvizoj. It starts in a very, very nice way when it's good weather, because it starts either with a nice walk through the park. I'm very lucky, I live near the park. Amazing. Otherwise, I go through the shopping area, I go through Abdil Frasheri and walk through the shops and do some shopping there. Dita ime fillon krejt normalisht, do të thosha. Në fakt, nëse jemi me fat dhe dita është me diell, unë përpiqem që të kaloj nga parku, të ecë sa më shpejt që të jetë e mundur, dhe jam me fat sepse jetoj në një zonë që do thotë që unë mund të eci nga parku, ose për ndryshe, në rast se jo, më duhet që të kaloj nga rruga Abdul Frashi ku ka dyqane dhe pastaj të vi në punë. So always with a walk. No. I said if it's good weather. Okay, but even going to the shops is like Yes. is a walk. And when it's bad weather? The bad weather here, no, for me it's, for me here, bad weather is just real strong rain. And I lived in Brussels for many years. So po e keqe në Shqipëri bie që të bie shi me gjyma, ndërkohë që unë kam jetuar në Bruksel dhe në Bruksel vetëm bie shi gjithkohë. Yeah, it really needs to be very tough to dissuade me. Kështu që i bie që koha të jetë shumë e keqe që unë të mos dal me këmbë. Edhe në fakt ju përmendët Brukselin. Po, duke ndarë edhe ndoshta një eksperiencë në udhimin tim për shembull në Bruksel, unë e kam patur të 5 ditët apo të 6 ditët me diell. Dhe një gjë që edhe vendasve u bënte përshtypje, thotë ke ardhur në ditët e shenjta. So you mentioned Brussels, but I just want to share with you my own story when I visited Brussels, and I spent about 5 days in Brussels, and actually the 5 days were actually full of sunshine, and everybody was saying, "Oh my God, holy day is sunshine." Yeah, but Brussels you never know. That's the issue. You never know. Okay. Se në Bruksel asnjëherë nuk I diet. Never know. Megjithatë, we know something, që Evropa është këtu. Mund të flasim pak për fushatën? But we do know something though, that is that Europe is here. So can you tell us a bit more about the Europe is Here campaign? Yes, first of all, I'm happy you know about it, because to tell you the true story, it started. We want only the truth. Well, okay, but don't tell a lot of people. Okay. Më vjen mirë që e ditë kërkeni, se kisha merak se mos nuk e dini. Megjithatë që t'ju them të vërtetën dhe ne duam vetëm të vërtetën, atëherë do t'ju them një gjë, po mos t'ja tregojmë të tjerëve. So the inspiration came from a shock, from a cold shower, if you know the expression. Oh, really? We did a survey and we asked people here in Albania, what do you know about the EU? Does the EU work in politics? Does it work in policies? Do you know the ambassador? And so on. And everything went sort of okay until... Ajo që do t'ju them është që e gjitha ka nisur nga një shok I papar, një tronditje që unë pata, ose ndoshta ju e dini shprehjen ka një dush I ftohtë. Sepse ne bëjmë një sondazh dhe donim dini se çfarë dinin njerëzit për punën që bëjmë ne, dhe I pyetëm çfarë dini ju, çfarë bën delegacioni BE-s, çfarë bën BE-ja në Shqipëri, merret me politikë, me politika të ndryshme të qeverisë etj, ai njihni ambasadorin dhe pothuajse gjërat shkuan mirë, por
We got to the questions, about the programs, the projects of the EU. Is the EU an important donor? Where does the EU invest? And that was a disaster. Really? Yes. Dhe arritëm të pyetjet që për ne kishin shumë rëndësi, për shembull, a e dini se çfarë projektesh ka Bashkimi Evropian në Shqipëri? A e dini që jemi donatori më i madh në Shqipëri? Me çfarë merremi ne këtu? Çfarë bëjmë? Çfarë japim? Çfarë sjapim? Dhe aty e pam që ishte skandal. So they know nothing. Very little. Oh so it was a shock for everybody. And of course, I mean, for me, as that's really the area under my responsibility, it was a very bad day at work. Ne për mua, meqense unë jam shefi I Bashkëpunimit, Delegacionin e Bashkimit Evropian në Shqipëri, për mua I binte që njerëzit nuk dinin se çfarë bënim ne me projekte, ishte ditë shumë e keqe në punë. So everybody started looking at me, something's wrong here. What do you do? Kështu që gjithë shifnin mua që çka ke bërë ti deri tani, diçka nuk shkon. Okay. And we said, okay, it's not the fault of the Albanian citizens if they don't know and they're not aware of what we're doing, it's that we are doing something wrong. Atëherë ne tham, I bie që qytetarët shqiptar nuk kanë fare, se qytetarët shqiptar nuk e dinë se çfarë bëjmë ne, se ndoshta ne nuk e kemi përçuar ato informacion siç duhet, pra ne nuk e kemi bërë punën siç duhet. You could even answer, I did the survey. Mund të ishe përgjigjur që bëra këtë pikërisht pyetësor. Yeah. And so that's what we did. We thought and we said, okay, something has to change here. And we need to communicate more, simpler, more punchy, in more different medium, and really show what we're doing in real terms, in reality. Yeah, it's Dhe true. prandaj vendosëm që diçka duhet të ndryshonte. Ne duhet komunikonim ndryshe, duhet komunikonim më mirë, ndoshta me fjalë më të thjeshta, ndoshta me më pak fjalë, pra gjithçka që të shkonim më në thelb të mesazhit me media të ndryshme, kështu që prandaj vendosëm që të ndryshojmë. Okay. And also make, information easier to find. If people want to know more, they know where to find it and they can have more details. So this was all a mix of new themes, new campaigns, different media, and also information that is simpler and more accessible. Yeah, and that makes your life easier. Prandaj vendosim që duhet ishin më e lehtë për qytetarët që të gjenin informacionin që ata donin, sepse po ta kishin më të lehtë që ta gjenin informacionin, do ta merrin atë informacion, do të mësonin më shumë, pra edhe mesazhi ynë do të ishte përçuar. Prandaj vendosëm më pak fjalë, një mix ose kombinim I të gjithë këtyre gjërave për tema të ndryshme, media të ndryshme. Dhe në fakt ne duhet që ta shprehim sa herë që kemi intervista me personazhe të cilët patjetër kanë një lloj pozicioni, ndoshta edhe pak politika, jo politik, por do thoja burokratik, ndonjëherë edhe ne stepemi sepse nuk t'japim gjithësensin e tyre të humorit, edhe janë pak të kornizuar. Po ne na pëlqen që vjen një intervistë ndryshe sot me ju. And I must admit that also for us it's a tad difficult when we have people who, let's say, are either very senior in their positions or there's some sort of bureaucracy where they work. It's very difficult because they're very much into their own corner of work and very much into their box. But today it's great because we have a different type of interview. Yeah, but you see, we are a bureaucracy. But at the same time, you need to jump out. Yeah. Because you're doing real things for real people that make a difference. And you've got to forget that you are in the office, you have to follow the rules, follow the procedures, and make things in the proper way. And then communicate what is real and what it's all about. Po prandaj dhe për ne është shumë e rëndësishme, sepse në vërtetë është ajo që thatë juve, që ne jemi burokraci, por duhet dalim nga kjo burokraci, duhet dalim me vrap dhe të tregojmë për ato gjërat e vërteta dhe reale që ne bëjmë për njerëzit e vërtet, pra gjithçka që ne ndjekim, kështu që kemi dalë nga burokracia, nga procedurat tona që të tregojmë ato që ne bëjmë. What kind of music do you like? Oh God, look, it's all a mix of pop, 80s, 90s music. I knew it! Kombinim popit të viteve 80-90. My friends, every time they're at my place, they after half an hour, 1 hour, they say, "Can I change the music?" Kur kam miq në shtëpi, mbas gjysë ore, një orë thonë, "Aman ta ndryshojnë çik këtë muzikën tënde." But we can change the music here. But gjithsesi. No, I'm pretty sure Altin might play something good for you if you ask him. Kjo le të shkoj sigurisht për të ftuarin ton, edhe për gjithë dëgjuesit. Ne shkëputemi për pak sepse ky ishte vetëm warm-up I intervistës dhe rikthehemi për të folur për gjitha pyetjet që kemi. Sa dua të jem larg
këngën time mos ta mbyll, dhe të gjithë madje lart, e të kthehem në një byll. Kënga ime gjidej lart, ande lart në qiellin blu. Sa herë u pyes, sa larg jeni ju më duhet sigur thon, fluturon në qiellin blu. Sa do të doja në të natë, këngën time mos ta mbyll, dhe të gjithë madje lart, e do kthehem në një byll. Kjo këngë është risjell nga Rit Folk me mbështetjen e Bashkimit Evropian në Shqipëri. Evropa është këtu. Evropa është këtu. Vazhdojmë ende që të flasim me zotin Mario Mariani. Ndërkohë, ne jemi gati që të kuptojmë pak. Pra, e kuptuam se si lindi kjo dëshirë për të nisur fushatën Evropa është këtu. Kjo nevojë për të bërë fushatën Evropa është këtu. Por ndalimi pak, çfarë dëshirojmë që të komunikohet me këtë fushatë? So we learned about the inspiration behind the campaign, but what do you wish to communicate via this campaign? Look, I like the motto a lot. I mean, Europe is here. For me, we got a good one. It's simple, it's clear, and it tells you something real. The point is, we're working, all Albanians and Europeans, to get Albania become a member of the EU. But we don't have to wait until that. We're already here. We're working with Albania in the same way as we work in our member states in a lot of different sectors. Në fakt dëshiroj ta nis nga motoja. Më pëlqen shumë slogani që kemi zgjedhur, Evropa ashtu, mendoj që është i shkurtër, është i plot, tregon gjithçka që ne duam të themi, pra sigurisht që ne po punojmë me të gjithë qytetarët shqiptarë që Shqipëria të bëhet sa më shpejt që të jetë mundur shtet antar i Bashkimit Evropian, por ama ne nuk është e nevojshme që të presim deri atëherë, pasi ne po bëjmë gjëra që tani dhe pikërisht për ato gjëra ne duam të komunikojmë. Drejt. You know, and there's also the idea of if you care about the environment, if you care about water, if you're a farmer and you want to develop your farm. Awareness. Yeah, but it's in all different sectors. Yeah. Europe is here wherever you look. Whatever theme is important for you, we are partnering there with our Albanian partners. Pra, pikërisht ajo ideja është që ne jemi këtu, ne jemi të interesuar që Shqipëria të zhvillohet sa më shpejt që të jetë mundur. Dhe në rast se një person do di më shumë për mjedisin si ta mbrojë atë, ne jemi këtu po punojmë për këtë gjë. Ose nëse je fermer dhe ti dëshiron të kuptosh më shumë për ujin për shkakun që të duhet në fermë, pra për zhvillimin e saj, ne jemi këtu po punojmë në çdo tematik. Shqipëria është pra këtu me partnerizuar me Bashkimin Evropian sepse Europa është këtu ngado që ti i hedh syt. Pra, për ta thënë pak thjesht edhe për gjithë ata që janë duke na dëgjuar. Sigurisht që është i rëndësishëm antarësimi, po antarësimi është zyrtarja që ti të jesh BE. Po ndërkohë ti mund të jesh BE që më përpara. Pra ti mund të jesh Evropa. Bashkëpunimi është tashmë këtu. Absolutisht. So basically, to put it in simpler terms, perhaps for our listeners, what you're trying to say is that, of course, the EU membership is the ultimate goal for everybody and the objective. But until we get to that official status,
we can work together, and basically the EU is here beforehand, before membership itself, and that is the purpose of it all, right? We can work together, and we are working together in every look of life, in every sector, in every aspect, and with all different partners, we are already working together. Pikërisht ajo është, pra ne mund të punojmë së bashku, mund të bashkëpunojmë, ne po bashkëpunojmë për momentin në çdo sektor, në çdo aspekt, me partnerë nga më të ndryshmet, ne po e bëjmë këtë punë që tani. So let's talk about that. Where? How? So people can know what EU have done and how much is supporting Albania. Yeah. Atëherë të kuptojmë çik pikërisht këtë gjë. Ku po ndodh kjo gjë? Si? Që ta kuptojnë dhe njerëzit se si po e mbështet BE-ja Shqipërinë. Dhe nëse mund ta prek këtë pjesë, e di se çfarë kam vënë re Mario, po të referohem kështu, po drejtohem kështu. And if I may actually mention this, Mario, you know what I've noticed, and I hope you don't mind my calling you Mario. Kam vënë re që ne në Shqipëri kemi një dëshirë të madhe, edhe nëse ka një suport për shembull nga Bashkimi Evropian, mbështetje financiare që të bëhet një fushat e madhe, e bukur edhe të zhvillohet diçka, Shqipëri ka dëshirë edhe nëse futet një institucion ti anashkaloj këto përmendje. Pra që thot e kam bërë unë, por So basically what I'm trying to say is that I think that when there is like EU support in a particular sector, for instance, and of course the EU financial support comes in and there's an Albanian institution partnering with that, there's a huge, big, beautiful campaign. What I think I may have noticed is that sometimes the institutions actually sort of tend to go for like, this is what we did, and perhaps forget a little about the EU financial support after all. You shouldn't get me started on that. Yeah, but that's why I want to go straight forward and really mean it that sepse e di se e kemi diskutuar edhe me njëri tjetrin. Ka shumë projekte që ne i dim sepse punojmë në media dhe ka shumë fushata që realisht nxisin fermerin, nxisin atë punëtorin e thjesht, nxisin studentët, nxisin çdo që ka dëshirën për të rritur, po ndërkohë përmendet kaq pak që realisht kjo mbështetje vjen nga BE-ja. Dhe dalin përfaqësuesit kushdo qoftë, nuk dua që të bëj referime, po dalin dhe thonë e bëm ne. No. Është kjo, ky parimi pak shqiptar, le ta themi çik shqip. Për të mburrur pak. Nuk është self-made. Ne kemi ka partner, ka mbështetje të rëndësishme. So basically, it's all about the fact that, and we've discussed this here, and being part of the media, we tend to see this, that in these campaigns, be it for a farmer, be it for a manual laborer, a student, anybody who wishes to develop themselves, the Albanian institutions or counterparts will actually jump in, making very little mention of the EU and just basically saying, we did it, this is us, this is our thing. Perhaps it's an Albanian sort of way of doing things, the idea that we did it like self-made, but it's not that. We need to give its due where it's due, and give Caesar what is Caesar. Yes, you're right, but first of all, it's not an Albanian thing. This is a challenge, it's an issue that we have all over the world. Okay. Atëherë ke të drejtë, po më lejo të them si fillim që në fakt kjo nuk është diçka vetëm shqiptare. Ne shikojmë atë në të gjithë botën, është një tendencë që të gjithë dëshirojnë ta marrin këtë merit për vete. And this is not about the EU getting all the credit. What we want is a right balance. Yeah. You want that the project, the idea, the initiative is felt as their own by the country, by the state, by the international organization, by the civil society organization. You don't want all the credit for the EU. You want ownership. Në fakt, ajo që dëshiroj të them dhe që për ne është shumë e rëndësishme, ne nga ana jone Bashkimit Evropian nuk është se duam të marrim të gjithë meritat për vete. Ne duam që të kemi atë balancën drejt peshimit të duhur. Pra që kjo gjë që ne bëjmë të ndjehet në atë projekt, të ndjehet në atë iniciativë, të ndjehet në atë pjesë të vendit, në atë pjesë të shoqërisë civile që po punon për këtë gjë. Pra ne nuk duam merita, ne duam që e gjithë çështja të kalojë tek pronësia, pra pronësia të kalojë aty ku i takon. But you want the credit too. Yeah. And to get the credit, the truth be said. Yes, but the credit is to get the credit, you cannot just rely on the partner, be it a government institution, international organization, whatever. Yeah, whatever. You have to do it yourself also to get your credit. And this is how the campaign started. This is why we have Europe is here. Dhe prandaj, pavarësisht se natyrisht i duam meritat, se nuk është se nuk i duam, se dhe ato na pëlqejnë, por nga ana tjetër, ne duam shumë që siç tham të kemi këtë drejtpeshim dhe edhe partnerët tan ta kuptojnë këtë gjë, qofshin këto institucione, organizata ndërkombëtare dhe mbi të gjitha, pra kjo ishte edhe arsyeja për fushatën, sepse ne donim që të përçonim këtë mesazh që ne jemi këtu. Sa
mbështetje financiare i EBE-ja Shqipërisë. What is the amount of financial support that the EU gives to Albania? Yes, I could keep you for a week on different calculations. Oh, on really? this. Një javë po të doni flasin vetëm për llogaritjet, vetëm për këtë çështje. No, you Because can come there are- next week. It's okay. 1 hour per week. Një orë në javë, bëjmë emision. There are 1,000 ways to calculate it, but Sepse if ka you want the mijëra simple mënyra se answer, si mund ta llogarisim këtë gjë. Megjithatë, përgjigjja e thjeshtë është it is 100 million euros of grants per year Oh, on no! average. 100 milion euro vetë në grante, Yeah. në grante çdo vit, 100 milion euro grante. Yeah, This is Jo a kredi, and this çdo is vit. why we say we are the biggest donor in Albania. Prandaj Yes, ne themi që definitely. Bashkimi Evropian është donatori më i madh në Shqipëri. And as usually the hosts say to the shows, and the winner is Albania. And the winner is Lithuania Albania. as Yes. well. Shqipëria. Now the winner is the Albanian citizen. Yeah. Në True. fakt fitimtarët këtu dhe fituesit janë qytetarët shqiptarë. That's Ata true. fitojnë nga And kjo I'm gjë. not counting extra funds, like for example, we intervened a lot for the earthquake recovery. So this is not part of that. So our normal program on average is 100 million. Per Pra, kur them 100 milion euro në grante, them thjesht programi ynë normal çdo vit. Sigurisht. Po kjo nuk do të thotë që ne nuk kemi ndihmuar edhe me gjëra të tjera shtesë. Për shembull, fatkeqësisht ishte tërmeti, ne u ndjem menjëherë, ne dham mbështetjen tonë Ja. menjëherë dhe ajo ka shkuar në miliona euro. Po, e dim, Por po. normalisht programi është 100 milion euro në grante, pra jo kredi, Po, pra, po, grante, grante. çdo vit. Fantastike. Dhe për të pyetur pak ku është fokusi, ku është e orientuar ndihma, nëse mund ta prekim edhe në një raport. Për gjithë ata që na dëgjojnë dhe ndoshta mund të mendojnë që mund të aplikojnë për pse jo, edhe për një grant, për një support. So that's fantastic, by the way. That's absolutely great. But this financial aid, where does it mostly focus on? So perhaps you can tell us, because we might have listeners who might be interested to apply. Yeah, look, what brings it together is that it's trying to help Albania come Yeah. closer to the EU. So there's not a focus on one specific sector. We work in all different sectors Yeah. and all different themes. Atëherë që ta përmbledh me pak fjalë, do të thosha që ideja për të gjitha këto grante është që ne ta ndihmojmë Shqipërinë që të parafrohet sa më shpejt me Bashkimin Evropian. Pra kjo do të thotë në çdo sektor të mundshëm, nuk ka një sektor të vetëm apo vetëm disa. Bëhet fjalë për çdo sektor, ne pra po ndihmojmë Shqipërinë që të parafrohet me BE-n. What we're doing now is putting a lot of emphasis on the environment, on circular economy, on climate change. And this is why we're doing the campaign on the environment now, because it's very important Okay. and it's at the heart of the EU's program for the next 7 years. I know. Dhe për shembull për ne fusha shumë të rëndësishme janë fusha e mjedisit, ekonomia qarkulluese, natyrisht pjesa e ndryshimeve klimatike, por mbi të gjitha ne prandaj po bëjmë këto fushat për mjedisin, është shumë e rëndësishme sepse edhe në zemër ose në thelb të programit të Bashkimit Evropian për 7 vitet e ardhshme është mjedisi. And when we talk of the environment, it's not some crazy activists, we talk about really practical, real things that have an impact on people's lives. Water, waste, wastewater, protected areas, tourism, all things that we as residents here feel in our everyday life. Dhe kur flasim për mjedisin, mos kemi parasysh për shembull ata aktivistët që janë komplet të çmendur, që shkojnë edhe përqafojnë pemët, po flasim në fakt për gjëra që kanë dhe bëjnë ndryshim në jetën tonë. Pra kjo do të thotë që nëse jeton në Shqipëri, ti do që të shikosh që mjedisi është më i mirë, cilësia e ujit është më e mirë, ose ti do që të kesh mbetjet ujore që të menaxhohen siç duhet, të ketë zona të mbrojtura në të gjithë Shqipërinë. Pra të gjitha janë ato gjëra për kur ne flasim për mjedisin, i përfshijmë te kjo temë. E vërtet. Mario, më duhet të them, nëse ke dëshirë që të jesh një radio host, të duhet aplikosh se qëndruam 35 minuta këtu duke folur me njëri If you wish to tjetrin. apply to become a radio host, I think you should, because we've been here for about 30 minutes just talking about what the EU does in Albania. But Thanks. Well, if I get another bad survey, I might need a new job. E po mirë, dëgjoj se nuk i dihet, se nëse bëjmë një sondazh tjetër dhe dalin rezultatet aq skandale se ç'ishin më përpara aq keq, rrezik do vi do punoj këtu me ju So I pastaj. appeal to the listeners, if ever you get a survey, please say that EU partnership
SHBU Corporation is doing great job. Kështu që dëgjoj, ju bëj thirrje të gjithë juve dëgjuesve që na dëgjuat sot. Në rast se bëheni pjesë ndonjë sondazhi që ju pyesin që a dini që është çfarë bën BE-ja në Shqipëri, po ju lutem thoni që bashkëpunimi i BE-s në Shqipëri është shumë i mirë dhe bën gjithçka. Thank you Mario. No, thank you so much for being here. Faleminderit shumë që ishe këtu me ne. Edhe pse jo, madje tani isha duke menduar, mund të jetë interesante. Ne mund të bëjmë një lojë që mund të quhet EU game. Actually, we could do a EU game. This just came up. I was just thinking, I'm thinking out loud. Në këto lojrat tona interesante që bëjmë në klubin e mëngjesit, edhe jo vetëm argëtojmë, po edhe japim dhurata dhe informojmë. So, entertainment, we can give some sort of like minor prizes or awards, and actually we can communicate. Yes, we would like that. It's a good idea. Count us in. Shumë e mirë. And let's think about the game. And let's inform everybody. Okay, mrekulli. Faleminderit shumë që ishe me ne, ishim me zotin Mario Mariani, shefin e Bashkëpunimit të Delegacionit Evropian në Shqipëri, por me që ishim tek merita dhe kreditet, ishim dhe me Lisenën. Faleminderit. Thank you. Për gjithë përkthimin, edhe ritmik, edhe interesant që na bëre, se në radio është sa herë që bëhet fjalë për intervista me përkthime, është pak e vështirë. Mbajti ritmin super. Faleminderit. Pas pak do shkojmë te miq tan, pak muzikë mirë, ndoshta edhe mund vendosim dy Altin sa të qetësohemi pak, edhe rikthehemi.